Tur ta Malta Stars, alë bëhërë, më gjohë për dëvjën të alërë, në rëma Manuel Bosch, rëgjima Katrina Grek, dhe në sërëmë në komë, atë më alë bëhërë interesanti, vdikrija kompeticioni ta MHA, dhe dhe formacioni, unë e tim të alësallë, ja ti në bëdo e dhe në lobë, për alë kerebe, në nërët në o shri, në ku në kresh magro, alë në ku në ta jepi, nëmru e erba, dhe me në halohërë, e ku në Aiden Tanti, në isra e balon ta jepi, Ermani, Baldatino, në nesfer, alfo, ta jepi, si për spazi. Kamë edhe Armanin Dauer, Alan Portelli, një qka për markatura të atë numru të zbatash, e gjithë kore i skurje. Ben Mutz, të i gjimë muara, i ola, me të min metri u i skurje. Magro i prova ja, di bej zeu shplerë, se i libera rubej u rubej, e si për spaci, me ftuh bera, lu i rku pra vërtej, zekere mitësi, i ola. U kolë gjithë kore Baldakinu, atë deu, Atim të Lasar, përmets të tabone, tabone, Jolli, Lobja, Mateo Rubej, Magro, një prova rejtë të anti, të fu Andersen, një këndës të me gjithë të Felici, Magro, jetë kërë bejzeu që plejerë që ta esperiencë, Magro, në Rubej, Rubej ma i zbali ashtë, rëzmu, lë kapacita, l'abilita, lë... Ben Musha, në qëndra rohu, o jam e lë Portelli, Portelli e zda Ben Musha, në se i për qëpëta, i jatë lë fuq lë Magro, Magro, i e skurja, o i gjipë lë parita, qëtja, o avrek të sveqa sërena, rajna, në momente të konfuzionit të sveqa parita, Se bo shrinë arë se bo shrinë, speciatë lë loba unëk, sa kemë jetë dubrej shurëshinë, njëra në selë milkom, flinkim marë kolegatia i Katrina Grejt, me njërë për të dhjumë, njëra më nërë borë, shtëmë gërë alë komë, i lejë të tajë.